thjesht më lejo të të komplimentoj për këtë takim që sipas meje është edhe një ngjarje më në fund për të shënuar në jetën e gjatë dhe me plot të tatpjeta e të përpjeta të kësa akademie, në një habitat që të ri më smiri pas trupis si një kostum i qepur me merak, jo si kostumi politikës që herë të shtrëngonte, herë të zhubrose, herë të lëshonte, dhe të jam një njohës sinqerisht për faktin se në një kohë relativisht shkurtër arritet më shpëtosh edhe mua nga alergjia për Akademinë e Shkencave. Shumë nderuar akademik, dekan, rektor, ju e dini që nuk është sekret që Akademia e Shkencave dhe unë s'kemi pasur një dashuri në shikim parë, madje as në shikim dytë dhe as në shikim të tretë. Dhe më vjen jashtëzakonisht mirë që sot të rikthehem në sallën e të paharrueshmit Alex Buda, pa sfidën që të përcjell fjalë që i përvidhen thelbit, dhe as me petkat e një rufiani nga Tabir Saraj i bulevardit të Shmorë dhe Kombit. Por më lejoni gjithashtu të kujtoj këtu se kolegu juaj shumë nderuar Xhep Qosja, në një moment frymëzues që nuk venitet, diku ka shkruar se vetëm budallënve nuk u dhëmb asgjë, ndaj është mirë që njeriu t'i dhëmb gjithmonë diçka. Dhe fjalët e mia shpeshherë kanë dhëmbur për shumë kënd që e ka dashur pa kushte Akademinë e Shkencave, por duhet më besoni shumë sinqerisht se edhe mua më ka dhëmbur shumë gjendja në të cilën e kam gjetur Akademinë e Shkencave kur kam marrë këtë detyrë. Dhe sot e them me bindje që reforma e mishëruar me ligjin e vitit 2019 bën që të ndodhemi në një kapërcim real mes dy epokash për më të lartin e institucioneve shkencore shqiptare. Dhe kur them kapërcim, nuk nënkuptoj që kemi kaluar në anën tjetër. Por gati-gati po ta fotografojmë këtë çast shkëputje, jemi mes një hapi të shqitur përfundimisht nga bataku. Dhe një këmbë që është duke prekur nga dalë, por në mënyrë bindëse një breg të sigurt, nga ku pa tjetër mund të nisë një turavrap i ri për Akademinë e Shkencave. Unë kam pasur dyshimet forta nëse ky institucion i përçudnuar a gjatë do mund dilte në një dit nga agonia 30 vjeçare. Prandaj jam shumë i gëzuar sot që t'jem këtu, pas një egzagerim, dhe po ashtu jam i kënaqur që nëse do të rikthehesha në kohë,
sot nuk do ta gjeja më aktual një konstatim të bërë, jo shumë larg, po në vitin 2017, përpara se sa të merrte udh procesi i reformës për një inerci që ishte inercia e kalbzimit vazhdueshëm të institucionit që u krijua si xhevahiri më rrezatus i kurorës dijes shqiptare dhe që ishte shndruar në burim pezmatimi permanent për të mos thënë në breng për të gjithë themelusit e tij. Patjetër që Akademia e Shkencave nuk është ende aty ku duhet jetë, por sot është një institucion të paktën i zakonshëm, i cili më në fund nuk shquhet për keq, edhe pse nuk shquhet akoma për mirë në listën e 120 akademive shkencore anëmban botës. Dhe tjesh i zakonshëm, megjithëse sjell mërzi, besoj është shumë më mirë se sa tjesh bujshëm, i pa dëshiruar si i të qenit i pari nga fundi. Më në fund, Akademia e Shkencave nuk është një karabina e zhveshur në degradim të vazhdueshëm. Siç ndodhi qysh nga reforma famkeqe e vitit 2008,